Horoskopi ditor e diel 16 gusht 2026. Dashi, Jupiteri është në një pozicion të shkëlqyer, mund të bësh çfarë të duash me lehtësi dhe qetësi. Sa i përket punës, bizneset e reja do të shkojnë mirë dhe nuk e pasiguri, por e kaluara që të thërret në rregull të fton të zgjidhësh punët e papërfunduara. Demi, sipas horoskopit, mund të keni nevojë të bëheni pak më social, dilni nga shtëpia, hapuni botës tuaj puna. Nëse diskutoni shumë për punën, është më mirë të jeni të kujdesshëm pasi mund të lindin konflikte që do t'ju duhet t'i menaxhoni më vonë. Binjakët, ke shumë ide që të vinë ndërmend këto ditë gushti, nuk duron dot të mos bësh asgjë. Edhe kur vendos të bësh një pushim, nervozohesh sepse urren mos veprimin, mos bëj gabim ta teprosh. Gaforia, gjatë ditëve të ardhme të gushtit mund të fitoni respektin e njerëzve që ishin larg jetës tuaj deri vonë. Yjet janë të pozicionuar mirë për ta përmirësuar këtë aspekt. Luani, sipas horoskopit, gjatë orëve të ardhshme do të keni një kapacitet të madh për veprim dhe do të jeni të rrethuar nga njerëz që janë të hapur ndaj jush. Po vini nga një periudhë vërtet magjike, mundohuni ta vazhdoni edhe pak më gjatë. Virgjëresha, Jupiteri është në një aspekt më të mirë dhe stresi po largohet dal nga dal. Nga ana tjetër ju jeni më të hapur ndaj bisedave, dialogut dhe kompromiseve se zakonisht. Mos e neglizhoni dashurinë, marrëdhëniet personale, jetën familjare dhe lidhjet me të tjerët. Kurajo, Peshorja, ke treguar se je njeri shumë i fortë, por tani mos u përfshi në debate të kota. Me Venusin në favorin tënd, gjithçka që ka ndodhur në 4 javët e fundit nuk do të ketë më rëndësi. Hap rrugën për pozitivitet dhe thjeshtësi. Akrepi, sipas horoskopit, ju keni një kapacitet të madh për veprim dhe jeni të aftë të arrini gjëra të mëdha në prag të vjeshtës. Marrëdhëniet afatgjata ku mund të ketë hyrë krimbi keq kuptimit janë në rrezik. Shigjetari, ke një dëshirë të madhe për ndryshim, por jo gjithçka mund të revolucionarizohet brenda një dite. Në dashuri shmang ikjen nga përgjegjësitë. Bricjapi, pragmatik dhe të vendosur, do të jeni në gjendje ta përballoni ditën me realizëm. Në dashuri keni nevojë për një qasje më të lehtë, përpiquni të mos jeni shumë të ngurtë. Sa i përket punës, jeni në rrugën e duhur. Ujori, sipas horoskopit, dëshira juaj për liri po ndihet. Në dashuri mund të ndiheni pak të keq kuptuar, por përpiquni të shpjegoni ndjenjat tuaja. Sa i përket punës, do të gjeni ide të shkëlqyera për të ndarë me ekipin tuaj. Peshqit, nesër do të jetë një ditë e ëmbël, por emocionalisht intensive. Mos u mbyllni në vetvete, flisni për këtë me ata që keni afër. Dashuria mund të sjellë surpriza, ndërsa puna kërkon më shumë korrektësi.